Po, tha, pa shkoj, tha, për pak, se ajo motra, tha, po ma ka çu një Vizë. Vizë, po, pa shkoj pak e kthejna. Kur shkoj për pak, hajt edhe pak, edhe pak, shkoj edhe një mësje për pak, tha, pa shkoj vllavi më ka çu vizën për ja 2 javë. Edhe u bon 2 javë, ku e dishna, kur t'i bën 2 javë vjen, kur hini 2 javë për 3, ma i pje tham qikve, nuk të marrë dhe e njëmësje. Tha, po e nën, i vjen, vjen. Po e dishna që qaq mirë nuk dishna, po kur të rrenë ma shumë, ma sën kthehet. Edhe meta, jo, dhe Te burri vet. Po, shkoj, ja, e shkoj te vllavi. Pa u bo bashkë tash me djalë? Po, Po, tash tani i u do. bën bashkë me djalin, hajt për rrimë edhe pak, edhe pak, edhe meta. Çka të tha djali kur u nis për Anina? E, shka tha. Tha, pa shkoj nën për pak, se ma ka që dada ata vizën. Pa shkoj pak, unë e pe këqyr pak që shon puna, si së më do këtë kthejna, në me i mëtë që i kthehet. A po mërzitesh? Po, mërzit në gjithë, E, ma, tash. gjithë, po, tha, ja dhe unë në gjithë, mërzit në së më hiqet. Çka menon ti? Shka menoja? Ai. Shka me thënë kjo mos u bë. Menoj, gjithë, që ai larg ati. Edhe tash që ja peshe që nuk është tash sikur ma herë që kanë fitu ma shumë, me fëmijë, me banisën, me rrit fëmijë, me larg neve, edhe na larg tina, që A vjen shpesh? Jo, vjen. Jo, vëllai, s'më pa vjen ai djali, tash aja një se qështu me dy fëmijë, është atë zanë. Më pak. Pse bac? Pse bas, a me punu vish për banesë këtu gjitha? Zulën këtë dynjaja edhe i ka pas nevojë në dele dhe ai. Shka me bo? Po. Qysh me jetu këtu? Këta na kemi punu qëtu, e kemi ble një shtëpi në Prishtinë, është një djalë atje në Prishtinë me gjithë gru, tri qika i ka, gruan e ka të Prishtinës. Ai djali jep mësim në shkollë të mesme, makinarinë e ka të kryne, aja gruaja punon në postë, pa jetojnë atje. Po mas të ndena e kemi marrë një cullë në Fushë Kosovë, një shtator, të një dulën dhe Po, dy qia. dhe dy qia. E tash janë dy në Fushë Kosovë, një në Prishtinë. Si çdo prind tjetër, edhe Selimi me Gjylferijen thonë se janë shumë krenar me fëmijët e tyre. Ani pse tani shpresat që një ditë do të kthehet djali i cili aktualisht është në mërgim janë shuar. Shumë jemi të knaqë se edhe qiket që i kum rrit, nuk janë konë qikat lazdrune, na kanë këqyrë neve shumë, shumë. Shumë qiket, edhe djem të mirë, djemt edhe djemt, jo që s'na kanë këqyrë, po ngosht këtu ku me nej, ju hinën djemt në punë atje, edhe pa qare do të me dalë atje. S'marrë Me konë në rregull shteti, me pas punë, kthehet që ti, me pas punë këtu, pse mos më kthy? Po s'ka punë. Mirë, jo, vëlla, hiqi, pa shkojnë krejt, jo. Se gjithë për, të i kajt për ta. Gjithë për mallë shumë e kanë. Mirë, jo, po. Pa dojnë është ma mirë, pa mendojnë ati ma mirë. Shka me bo, pa duket me shku. Ndoshta, po tham edhe ata që janë bashkë kënaqur, i kanë lënë këtu krejt prindë, vllazënit e atje pa jetojnë, po çka ka me bo, s'ka. Po S'ka që me bo. ajo, po. Me ardhë që tu me që tu dy qikës.